është përmbajtja e vendit. Gjykata kushtetuese i ka hapur rrugën presidentit të Republikës Alfred Moisiu për t'i propozuar parlamentit shkarkimin nga detyra të kryetarit të kontrollit të lartë të shtetit Mustafa Kërçuku. Vetëm me një vot kundër, anëtarët e gjykatës kushtetuese i kanë dhënë të drejtë kryeministit Fatosnano, i cili kishte kërkuar kësaj gjykate të përcaktonte papajtueshmërinë e ligjit për kontrollin e lartë të shtetit me kushtetutën e Shqipërisë. Me propozimin e presidentit të Republikës, kuvendi mund shkakoj kryetarin e kontrollit të lartë shtetit për shkeljet kushtetutës, për paaftësi mendore ose fizike dhe për akte dhe sjellje që diskreditojnë rënd pozitën dhe figurën e kryetarit të kontrollit të lartë shtetit. Vendimi i kuvendit shqyrtohet nga gjykata kushtetuese, e cila kur vërteton se ekzistojnë shkaqe të mësipërme deklaron shkarkimin e tij nga detyra. Sipas vendimit të marrë nga gjykata kushtetuese, shkaqjet e shkarkimit të kryetarit të kontrollit të lartë të shtetit i vlerëson presidenti duke bërë propozimin dhe kuvendi i Shqipërisë duke vendosur për këtë propozim të tij. Përmbajtja e vendimit të kësaj gjykate lidhur me këtë çështje.